e vlerësuar me nivel dëmi DS4 si pasojë dëmeve të pësuara nga tërmeti, por pas një ndihmë nga bashkia e Durrësit. Kjo është godina ku përpara goditjes fatale të 26 nëntorit 2019 strehoi familja Shemo. Shtëpia u dëmtua fillimisht nga tërmeti shtatorit e më pas edhe nga i nëntorit 2019. Tre kurorat që kanë banuar së bashku në godinën tashmë të shpallur të pabanueshme nuk janë trajtuar gjatë kësaj kohe asnjëherë me bonus qiraje, ndërsa kërkesat e tyre kanë marrë përgjigje negative. Ke kjo shtëpi kemi jetuar 7 persona. Na kanë sorollat që nga 2019 e deri më sot kryetas bashkisë Durrës ti të shikoj gjendjet si ku jetojmë. Kemi bërë aplikim të dytë të letrave, presim pra për bonus që nuk po na jepet. Na sjellin bërdall, vetëm mundi një herë nuk ja vlen për shembull. Me të bëj që me heq dorë nga japonçë. Që... Edhe prapë që kemi çu letrat e shikim majnë në letrat në sërtar. Shtetë anëtarë të kësaj familje apelojnë për ndihmë, duke i kërkuar bashkisë së Durrësit të jap zgjidhje problematikës, pasi e kanë të pamundur ta rregullojnë vetë banesën e dëmtuar. Ndërkohë që nuk trajtohen as me bonus qiraje, duke mos përfituar asgjë nga programi i rindërtimit.